Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi ka përjashtuar mundësinë e ndarjes apo mbikëqyrjes ndërkombëtare të veriut të vendit. Në një intervistë për Zërin e Amerikës nga New Yorku, ku po merr pjesë në punimet e Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s, kreu i qeverisë së Prishtinës deklaroi se aksioni i fundit në veri ka forcuar sovranitetin, ndërsa ka paralajmëruar heqjen e barrikadave serbe. E përkrah angazhimin ton të përbashkët me gjithë faktorin relevant ndërkombëtar, përcaktimin ton paqësor, por në të njëjtën kohë përkrahet edhe fuqizimi i sovranitetit ton, respektimi plot i integritetit territorial të Republikës së Kosovës, ajo se çka thot Beogradi është krejt tani me tutje e pa rëndësishme, do të ketë shpërbërje të plotë të strukturave ilegale dhe kriminale dhe atyre njerëzve të armatosur që kanë mbetur në atë pjesë të Republikës së Kosovës. Thaçi nënvizoi se do të ketë shpërbërje të plotë të strukturave paralele në veri të vendit, ndërsa tha se kjo do të arrihet nëpërmjet veprimeve të përbashkëta me faktorin ndërkombëtar.